Asnjë automjet i tonazhit të rënd në rrugët kryesore të kryeqytetit përfshir ato hyrëse dhe dalëse si Tiranë-Durrës, Rinas-Tiranë, Elbasan në pjesën e Tegut dhe Fushë-Krujës, krahu Ivorës nuk do të lejohet të kalojnë ditën e mërkurë. Kjo në kuadër të masave për ndeshjen e futbollit që do të zhvillohet në Tiranë mes ekipeve të Romës dhe Feyenoordit. Lajmin e ka bërë me dije drejtori i policisë rrugore Altin Çato. Dakord me autoritetet rrugore, nuk do lejojmë asnjë tonazhi të rënd punoj të qarkulloj në këtë interval kohe, duke filluar nga mëngjesi i hershëm i datës së nesërme, pra rreth orës 07 deri në mëngjesin e datës 26, do janë rrugë të dedikuara vetëm për mjetet që transportojnë tifoz që do marrin pjesë brenda stadiumit me bileta për të parë ndeshjen ose tifozët mund mos kenë bileta, po janë të organizuar me mjetet transportit për të ardhur në Tiranë. Policia e shtetit ka publikuar edhe hartën për masat e marra. Në pjesën ku duket zona pa trafik përfshin pjesën e dedikuar për këmbësorët dhe tifozët si dhe vendi ku do të kalojnë automjetet e tyre. Në hartë vjet re edhe rruga e dedikuar për emergjenca si dhe për të hyrë në stadiumin e Air Albania për të gjithë tifozët që kanë bileta. Çato deklaroi nga ana tjetër se nuk do të ndalohen qytetarët që duhen të largohen nga Tirana në drejtim të qyteteve të tjera, teksa sqaroi edhe vendet ku do të pozicionohen tifozët për katës të ekipeve. Unazën e mesme, e cila edhe kjo do dedikohet transportit mjeteve cilët janë në dispozicion të tifozve të tyre ekipeve, ose të kësaj ndeshje, janë përcaktuar rruga e Kosovarve dhe parkimet rreth kësaj rruge janë dedikuar për tifozit italian. Pjesa që ka të bëjt dy krate bulevardit Brajnë Suri dhe Zhandak, dojnë ato buzët cilët transportojnë tifoz të ekipit Feyenoordit. Nuk do ketë asnjë lidhje, yrse nga unaza e mesme dhe tim të unazës voglit, dojnë gjithë rrugët lidhje se dojnë të blokuar dhe zdolojnë asnjë mjetë për tyrë. Ndërkohë rrugët dytësore, kryesisht në mes të bloqeve të banimit, do të jenë të aksesueshme për rastet e emergjencave.